Në 15 vjetorin e Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për zhvillim, kreu i bordit Michael Granoff mbajti një konferencë për mediat ku vënë në dukje se ka pasur një angazhim financiar për 120 milion dollarësh në 80 projekte në sipërmarrje, arsim, leadership, trashëgimi kulturore dhe ekoturizëm. A ju përgjigj interesit të gazetarëve mbi si siguron ADF para që shpërndan? Parat vinë nga Shtetet e Bashkuara, Fondacioni ynë është program amerikan, ne jemi pjesë e marrëdhënies së SBA-s në Shqipëri e me Shqipërinë. I pyetur nëse është devijuar projekti piramidës në Tiranë që parashikoi të ishte inkubator teknologjie e inovacioni dhe tashmë është i rrethuar nga kube kafenesh, ai tha se me kohën do të ketë disa programe inovacioni dhe 50% e piramidës i kushtohet të rinjve. Ideja e piramidës është që të jetë një projekt i qëndrueshëm që mban këto programe edukimi për të rinjtë. Sot programi Tumo është falas për 200 fëmijë në javë. Kostoja e tyre paguhet nga qirat e zonës tregtare në piramidë. Është qëllimi ynë që ta bëjmë këtë. I pyetur mbi raportin mes investimit të bërë dhe qirave të piramida, ai sugjeroi që gazetarët nuk po fokusohen në gjën e duhur, pasi rëndësi ka që qiraja e kafeneve shkon për edukimin e fëmijëve. Në anën tjetër, Granoff nuk komentoi vendimin e gjykatës kushtetuese mbi butrintin, por tha se ADF nuk merr pronësinë e sitit. Puna jo nuk është të menaxhojmë butrintin apo të posedojmë butrintin, nuk e zotërojmë atë, nuk gjenerojmë të ardhura, nuk jemi përgjegjës për kontrolin përfundimtar. Fondacioni i butrintit drejtohet nga Ministri i Kulturës. Duke qenë se shpesh perceptimi mbi Fondacionin Amerikan të Zhvillimit është i paqartë, aty ju kërkuat të shpjegoj nëse fondacioni përfaqëson qeverinë amerikane, ambasadën apo vetëm fondacionin. ADF është një institucion i lidhur me qeverinë amerikane, pjesë e pranisë amerikane kudo në Shqipëri dhe çdo gjë që bëjmë shihet nga qeveria amerikane. Kjo përfshin atë që bëjmë në butrinë dhe projekte të tjera. Ne auditohemi dhe kemi mbledhje bordi ku marrim pjesë zyrtar amerikan. Në fund sa i takon rreziku të cënimit të vlerave të butrinti që do të shqyrtohen nga UNESCO, ai tha se modeli menaxhimit nuk është pikur nga ata, por gjetën më të mirën dhe i solëm. Ai vëreti sa ankesat e ish kongresmenit amerikan për fondacionin në Shtetet e Bashkuara janë procese normale në Shtetet Demokratike, por ai vetë përqendrohet në gjëra pozitive dhe këtë sugjeroi edhe për median e pranishme.